هذا نكتو قلنا كي شباب بيني كاي كافي شاتو تيرا تلمني مو زامن وانا تويت بوثي تات هار تاش كات الرئيات الماس هاي قوالة كويتي بسي هاشت بابا بسي اونا ميدالي هاشت Aí tu caiu no autobus, me tapou medor. Pô, mané. Linda! Ei, Linda! Pô! Oh, Dialho, és para espia, haide mal vons, és para pôr no olho. Tire mais bem, ó, rei, ó, tem. Ó, Dialho, pescoço dele, és para espia, vai. Vamos te vender, ó. Fek, ti ja, fek, që ne vetë jene se, hej! Që fek, ku po ma dit e jam një mu? Kushje ti bre? Por, hani jam qysh kushje? Or, hani, me konë or, hani e kështë qelë dirën, e kështë posë qelë zinë, qëfar or, hani, hani? Po, hi që ti qelë zinë tonë? Po, se kom mund qelë zinë aty, e kom heku ne? Hajt! Po, fek, që ne vetë dirën? Ti e orë me vjedhë këtu! Hojnë atë e sotin, pik ditën dojnë me vjedhë! Tur! Ecë, ecë, ecë e po Hajde! Djalo! O, djoj! Qa bune? A këtu këtë, ja? Ha? Këtë njoni të dira. Një me. Bune, me, ndoj ke me thuj dira. Pse, fej, kadal, kadal. Pse be vla je i lindur me ma prish disponimin, une me gzim du me arën punë, me qef ti delin me njës ma prish. Kadal, kadal, qëfar punë ti bre? Qitu, fejk, në punë tem! Qitu? Po! Jo, jo, kadal. Qa e ka pon ti këto kalzon ti mu? Miru i ljo. Hajde, for zot, hajde se problemo me najti këtu. Hajde, se ko mas pari me të pagu, hajde, hajde e s'pi shpije. Ti mu me më pagu, ti mu me më pagu, kalzon ti mu fejk mas pari, ku është aparati dhe ku është frigoriferi. Orhan, Për këto pun flasën me babën, të në avni, nuk flasën me ty për këto. Ka dhëm ti mu qka e ka dhëm fej. Unë jëmë të doshtë me vazhdo me punu. A mos përdo, prap me ndalë o kalin që shëkisa kona. Nuk po du me ndalë o kalin. Po po du me punu në detin nxerë investimet e mija, paret e mija që i kumë shti këtu. Po ka dhëm fej, qka pas ke investu ti këtu? Që shbërhan që akumi investu, a përshen reklamën atje. Kush e ka pru? A o konë kur je konë ti? Jë! Qëre co kofën e kom ple, qëre qajnë, qa jene bjeshkës kom pru këto? Qysha ke investu? Unë e rri këtu, dejti nëzirë e parë dhe mi asdi, sa janë ato, për dejtë bërë, balë tani u kalëzaj, tani shkaj. Së më ka marë modi me najtë me ty ola ide. Hajde, jetë. Dhe bre. Orhan e rna unë, që janë ismi njerë më shkullë që lukon. Unë për paske orë, a zotë shëqërë që paske orë. Edhe fejkë për mdo këtë që ti ku kështë e mush taksi ratësët. Unë jëmë shumë i sigur që na këtë probleme kena zgjidh njëherë. Po, Ti, këtë sene ti pas ke hërgju, i pas ke shkatru, e kënej po thu që ke investu, ti! Po që farë t'investu mi më rësas, ka investu... Shumë, qekuen! Qekuen! Me qka o doshtë unë me punu, a ke pas leon ti na i sene këtu, unë o doshtë me investu, nerva me shpenzu, me punëtor të tu, edhe mazin mu të ranu, me djemë të rejshës, mu të rësrejshës, Bërha jote, bërha jote, do me më thonë mu, s'ke investu tu. Fek, këtë punën e djemëve të regjës. Motrës regjës. Motrës regjës, na e këtë diskutojmë edhe njerë kur vjen avnija. Kur duësht. Qashtu është, po mirë. A dënë ti, ti thasën e shtash. Po, fere me pushka top ju bof, ju bof. Po, a? Po, kadal, kadal, fek, ata e kam punën me vetë, une e kam punën tem, po. Po, a? Po. Po, qashtu është, po. Qashtu është, po. Jesë ju punoni. Hade punoni e sen. Orhan, masi sot vish ke dalë në punë kështu, mund është rastin me shfrydzu, te është atë që konë flajt me i qu. Që vjen ministri, ka zoni që une vi këtu. Qika, herave tjera, ja nesni me fshi kur t'ju tho mune, e jo tjetër kush! Një urhan ka dalë, veç falë, veç thuje, gojën e kishë. Leta shuj, leta. Po, edhe ti një të kalzëm ku është aparati, edhe ku është frigo. Fekën vete urhan ku janë. E paljoft, zotë jatë e paljoft. Hejo, babë.
Pepa, Zluan, olju petom taš bil ne bija. Orhan, petom kušošt kë. Kušošt kë? Gazetor. A. Pa jep intervjis për federatën e futbolit. Qyq. Qiko, se randa. E jep për dëshka pëpim. Ej, pa, pa, do shta dhe një. Mishdita, urdoni? Për mu një viski, e për zotri gazetarin... Një makjato. Makjama, falje mirë, po më duhet të ju njoftoj që përkosisht nuk e kemi aparatin e kafes, mirë po kemi princ kafe turke, doni? Bënë në dashtu, vetëm mos të mimë këtë luta. Po, ju ishit gazetara, po jo? Oho. Unë jam Saranda Ismaili, jam këngëtare, ndoshta edhe keni dëgjuar këngën time të parë, edhe thënë të drejtën, unë ka një kohë që kam dhënë edhe shumë intervista, kam qenë shumë prezente, mirë po ka një kohë të gjatë që nuk kam dhënë asnjë gazetë, dua të them nuk kam dhënë intervista, për arsye se kam menduar të pushoj pak dhe tani mendoj se ka ardhur koha të të tregoj se ku i kam kaluar pushimet verore. Oj, çik. Zotri Luan, po. Mund t'ja fedhoj. Po. Bam! Hecë duve s'pa. O pap, hecë se diçka për fekën, është me rëndësi, që. Osh kam pështil, diçka osh kam i pështil mua betet, në kjo jo me anë... Qëka da? Ngo, osh të më thonë, jo ku mi investu, jo të djem dikujt, jo të hala, jo... Ora, flosi për këtu masit e apë intervistën, prit pa. Okej, më falni që ju pengova, veç mi u vetë diçka bën. A më se keni Alberien ju, redaktore, rasishtë? Jo, kush është ajo? Lidhe të fitë! Orhan! Për mund t'ja fidojme. Filojme, pra. Zëtë jam në mund në thëni, si qëndrëm puna në Federatën e Futbolit Kosovës kovët fundit? Pra se gjithash, faleminderit shumë për këtë intervistë. E di që një gazetë prestigjose dhe kam vendosë që në mes kësoj gazete, të faqeve të saj, ti them të gjitha ato që kanë bëjnë dhe s'kanë të bëjnë me Federatën e Futbolit të Kosovës. Disa zëra po flasin e po thonë se kise unë e më nuk jam kryetori Federatës e Futbolit. Bilash ma të i përpondigjoj se ka zgjith kryetorin e ri, por le ta din të gjith se unë jam kryetori Federatës e Futbolit e zgjithën me votat e delegatve të deleguar nga gjitha klubet e Kosovës. E sa për paret që po thonë i kam kesh përdor, kjo është rrën e kullut, sepse ato pare unë i kam dediku për lobim në UEFA, sepse mendoj që kur Federata e Futbolit Kosovës pranohet në UEFA, atëhere edhe Kosova do të pranohet si shtetë. Këte e din të gjithë ata që punojnë me mu. Po e përsëris se ato pare i kam dhonë për lobim në UEFA. Mirë po, req e kremit, se t'ja ku dhone këto pare, a i këto pare i ka keq përdor, më falë, a i këto pare i ka keq përdor dhe nuk u ka dhone delegatëve të Europës për me blëbu për Federatë e Futbolit tonë në UEFA. Njëherit, ja të reku vrejtin, kryetarit të pas gjithër të Federatës Futbolit Kosovës dhe të ebdor heqje edhe momentalisht e të manshon vendin e punës, sepse për ndryshe orë do të themeloj Federatën e Rej të Futbolit të Kosovës. Pos këtyne, duhet të them, se gjitha këto i kanë thënë edhe i kanë shpërndon gojkëqinit ata që nuk ja dorë të mirë në Futbolit të Kosovës, ata që e urejnë futbolin në përgjithsi. Por, ata kovit fundit mu edhe po më krasnohen, vële të dinë ata se mu dhe familjes time s'kanë qka ti bëjnë, sepse për ndryshe ata e dinë fort mirë që unë e rjedhë për një familje e cila ka një periode fort të mirë, sepse unë jam nipi i nipit i sa bëletini. Që urdo një pjet? Që urdo një? Zotri gazetar, unë desha të them që nuk e dita një për momentin, po sa jam e gashme për të dhe një intervjist, për po unë mendova në thash, parojnë një njëherë me Agjën Avli, e pasaj do të them, sepse unë tani do të dalë edhe me këngëndime të re, e të cilë... Oj, qik! Për thëm! Gjellozi, që të mlatë, më të vindu, së mlatë. Alla, kum po, veç mu konë qështu. Ho, ne donë këtë familja Gjelloza, veç të kum po. Cila familje? Familja jo, Dorhan. Si ti, si baba jo, ta gjabni këtë ka këtë Gjelloz.
më ke boj saran si e rol në e pështjel. Së po më lëni mu zhvilluar ha njeri... Po zhvilluar shki kohere e saran, bret, ku i kom gazetën, kalëzëm. Vete vekën, i ka prej thajt me to. Qysh be prej në thajt me gazetë, saran, qka e ka po? Më zhvilluar, rameq, edhe une kërës kisha pojmë që ditë kërë e kumë po, vete vekën, vete. Nit. Nita! Po shkoj pi marr gazetat dhe shtypin ditor. He, mere dhe do pia. Për mi pi. Po. O, lo, vjen. Falemderit, shumë e kryu në matë voglin, matë pajgarezin. Hajde, miru papshim. Miru papshim. Dun. Okej. Hajde, paske marrë gazeta ta. Hajde, qëra të fashit kulturës ku i qesin këngëtar, ku i kanë galu pushimet verorë, mësë më kanë qitë edhe mu. Që keni me më plas, në ditë keni me më plas. Dhe veshkën keni me më këtë më brapsht. Kush ka marrë në dugoj malë, pa në vetë mu, veresije. Hajde ti qështë e kuptoj që keni marrë pije, ndashtë, jeni kon eshte, keni shu eshte, në atë e kuptoj. Po keni marrë, do farë cingla, keni marrë, do farë mingla, keni marrë cingla, mingla bashkë, keni marrë parfuma, shampona, keni marrë konzerva, zoti u vraftë. Edhe konzerva ka marrë. Që e ka të me thonë ti, edhe konzerva dhe oran, une konzerva të këpata mi marrë, veç valoj shinkon me lirim, edhe kur që nuk ka pas lokal, edhe nda që me ditë këtë kafeneja ka funksionu, veç pse une i ku marrë qatë u pjesës, ku mbas qam ju qitë mështerive, edhe një ta shumire din këtë vërtet, për ka shpirtin e ngusht e ka dhe se pranon mirë sintime. Qakimo, edhe nda që me ditë oran ju si familjarisht nuk ishit falin dhe rus, këtë lokali ka funksionu, veç pe qatë u pje i ku marrë, pësa i morra ato sene unë për vetja, edhe duhet me mu falin dhe rumas pari, që? Oj, Sarand, parfumat qka t'u deshtën, qka t'u desh shamponi, konzervat, mëraj, hekër qka t'u deshtën. Shampon, normal që edhe shampon orhan, pse edhe shamponin me këqyro lëllë e kumble për pun, une nuk u i me ardhë në pun për që dit me fleksit nitës, pa ndër u gjyru po. Hej! Ha, të shamorezat mës pot hekët kjo gjelozim burë kësana e të për qëfarti, për zi e ma zi, edhe hajde amonin të akom, e ratoj qëtu pjesë më koni miris Lute, mos haro, unë e kam bështjetën e ministrit sportit. Në blerën e sindikatës, unë në sindikat në qumba. Do të amaroj. Artist e vratë. Ha, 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 të lovë. O, të lovë erdha. Një ka demokracia. Qa vozë, o vëzëne? Qka je bo kështu o i zi? Qyshe jem bo i zi, jem zi, këtë jem zi, ha? Qa po be? Qka ki kështu o hajvan? Qa kam të lumë, qa kam kërgjë, s'ka? I marën kryen shok? Kërgjë, s'ka bi, s'ka i një bërdzu për i tërtaqit edhe më sëm vetë shumë! Kësh bërdzu dhe për i tërtaqit? Balë, mi s'ka i gërë që që të erë, të e lyëm ka. Kok, kok, e të këqyri që a ki qëton qok? Qa fore, Sarandës, qa? Kok, qa kok, ka e mira me e pëta provoj? Oj, Sarandë, që... Oj, Sarandës, ma prek, oj, Sarandës, qa fore, s'ki qa ishtin hum të. Jëm ka në të e litër taqin, jëm rëzu, ku gjo. Orhan, ajo. Qarë thire t'jallja? Së t'kom t'lirëm. Po t'kom t'lirë për këto, për punën e fejkës, babë nuk është ka dolë me dolë për i lokali. Që e t'jallja? Le flasim sëmëtet e shpia për atë punë. Jo, nuk bërë me folë të shpia, po flasim tash sa sështë taj këtu. Kush? Po fejka dhe! Le të re këtu fejka. Disa t'i ndryshim punë për këta dirë të motrës të regjës, O me t'kallë zu drejten, mu së shkamanin për këta djemë të motrës regjës, heq t'a dish. A i vjeri, o me brau, o ku ku praj tjeri, o me brau, o shëpirmi, o shëpirmi, o shëpirmi, o shëpirmi, o shëpirmi, e pas kam plaku, u me e pas kam plaku, qaj jes? Lemi tash, bre! Libre, se po do me dhe! Heja, po avit një shak nëj kuna, nuk po shak një, po pi shprejnjës vtyre se mini film që pa ta po desperado, që ashtu, filma, po! Ej, kallë dhëm një akot gjak që atjes Alivanos në mbjen të këtë! Ora, nuk ko gjak, po vi që kam pjagus, mi! Qa shpa shtë ta di une? Jam pjagus, ha? Po dhe atë, e! Po, qaj
sa? A gjaj les po po atje po qe. Vështjeva se të po të dira. Sure se skok i kushe. Oj, lid, ka dalë që mundet me po qa këtje dit mrenë shme ajo nuk sh... Ko kuj ka me pju mi mrena? Një ka me pju mi mrena? A gjaj les, qose vishë kam plagos. O, si jom plagos ish për një qafe. Ali qa ki, bro? O, ma ka në të po të sku trotinetin. Ja, pre, doktor, pre. Edhe të barë është një. Se u bosh si fëmija, por, zotin. E që vërë hajvonë, o, lec. O, ma ka mërë të rëtinetit. O, Ajajles, hajde, hajde gojna një latë që tona. Kështë ta ka mërë të rëtinetit? Policia. Kur? Sëm. E ku? Në gjade! Pa, që e që abone ti, mas le? Unë e kisha pa jeshë, unë shkova mas kërit policisë e u lila me ta, ata shdrypën e ma mërën të rëtinetit. Orhan, bre. Hajtë, bre, Orhan. Se ti mund është me më një mu. Hajtë, një mojë mërë, zotë i trujtë veç hajtë që dili. Hajtë, e leza tjetë anë jatë atë presin, hajtë. Orhan, tjeri ishe me ta, edhe kemë mërë me ta, edhe ke bujtë e ta, hajtë, bre, tjepi gjithka që ka dushë. Qërë e lezje, nga mirë lezje. E ti së ndi dira aty në policia aty, se për këshkru njën do të gëtë, hollë, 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 troket e dira aty, tak, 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 e qëllë dira lezje. Kërë është aty përsa policia në thu, hej, hej, unë e me lezje, a muni me madhonë mu të rëtinezi, si në përkaj, shkurë, pa ka të rëtinezi. Edhe tani ata thuaj e kam leje, edhe e aki ti leje. Po e kam leje. Jo, jo, jo. Po të tregon aty në lezë. E thon çe lezi me retro ti niti në çoje të shtëpia. Po faleminderit shumë. Hajde, jasko, jasko. Era han. Ha. Çore. Vetëm ty kom ta dhon trotinetin. Mos. Mos, hajde po. Hajde shko. Hajde. Hajde fande. Hajde pongele me të mira. Burri plak me dalga. Dash bë. Dash ta. Mir. O, noj, noj, a erda? Jo, në matiqanë! Jo, jo, është përse. Unë gjelluzë. Magar. Magar, mama. Mësë hatë omë, ti mësë më hatë omë, mësë hapa të gojë. O njëri i mirë, e a e diku është dashtë më konë të ashtë të në këtë vaktë? E di në spitali shtrim. Në shtirtë. Në spitali shtrim, jo është dashtë më konë në fermë në punë, kukë. Në fermë në punë, pe i sotit nuk ka ma punë në shanë, se këmë lënë punën. Se qëre, helaqë që shënë bo. Helaqë? Helaqë. Helaqë, bo është, ato isha më sflejmë e to. Me konë ka fjetë, me konë ka fjetë. Me honkën. A ka bo ko ka themë na? Dhe qysh ma i madhe se unë është ta? Qysh jo, saron ma i madhe se ti brina ka e? Brina, brina, që kjo rem vëlla na im do që me dit, nështëta ma i madhe munët mu kom veç, brina ku femën? Oj saron, ljop është bre, ljop. Dhe jo dhe s'ki faj me mur mrenja, se kur një femën të hajri që ki pas? Oj, Zaron, që këpër një me ka flejt me ljop në shtoll atje. Qysh ljop, ljop, ha? Nësë më bëhë tu, hajt... Për një me, ha? Për një me prevezi, ndo filli, mos ka bunin prej, puna erë në ato dura s'më afru, prevez! Se më porren, porren oj një të lu, më të rajt, se më që porren jem këllë të jashtru venin, zotë një njësë, bashkë në ka i të lu, hej, atë shma shkelmi, 6 metrët e të brej, 7 metrët më ka gjujtë. A i lëmë, tash më abetet e shkojmë punë, hajden firm, shkojmë kokë, hajden. Jem pëshu pej punës, zotë një. Je pëshu pej punës? Jem pëshu. Mas pare e kom një pytje për ty ju në përndryshe. Una. Ku janë një dy lopë që rrishin qoshe me dy vica. O, ato mëra meze me të lumin e të kongë. Ku ti ju në mëra? Ku ti në ti? Jo e di une. Jo une e di. Kanë hup. Kanë hup kokë. Ose mba mirë me thonë, i ke hup. Zoti be ju be koftë të dyve ju be koftë. Fondit, fondit. Qysh me shpirti me makin i knash në ditë codit be... Ju ka në hup ljop të të vejnë në hup ljop! Tullo, mësë mbaj gare, sa borgjë një mi, gati nonën e këm shqit për një kumë, ta zhëdhaj me ljuparët. Shëtësje,
Sa beshet nanën? Po mi lyp shefi, shef Kia. Tash edhe dy lopë që kanë upë qoshës aty, 3.000 euro. Në të qyshët me ma ato është 3.500 edhe viqat, 3.500. Apua! Kesh ti kesh, kesh ti kesh. Se edhe ti m'ki bërgj. Pse unë e bërgj? Pse feka ka morë bërgj për mi, alo se ka lo. Hezë, unë e me atë punë s'kam lidhë, heqë është aqë folim kur t'vjen baba, gjithë qysh. Folim kur t'vjen baba, që tu m'ki, nitë, që t'ma di vitë. Të nëzet, jo bashkë, nëzet, ta më nëzet, mabë. Nëzet, jo bashkë të nëzet, s'moj, po që një të ftoft po. Pse, pse jo, pse jo të nëzet, që t'ma nëzet, pse jo? Pse, s'kemi aparat. Orhan, ku e ki aparatin? E që ka këm papareshësh? Po. Feka, zdia i ka bo diqka me këtë punë. E, feka, ti ndaq... Ndaq, une ta bi aparatin, vish dush me marrë kafe, lanxhet e une ta bi edhe na i tindë. A ki frigorifera? Këtë qka të vynë. Apo pre të shkoj të flasë me babën? Nitë ku është avniu? Bë... Në vetësit. Qu babë se plakse, qu! Sa ku po qu dilë mua, hajte po më nejte mrena. As me mja se më shkon. Me koni me qu, tu të zhëve ti. O, qëfar tutni, o babë. Tu të para lufte, tu të mas lufte, tu të pi policie, tu të pi milicie, tu të pi babe, tu të pi none, tu të pi gjithë. Nuk e rokë, mo, tu të pi ati sadikit ati. Sadikur s'ma poqë. Ani pi ati i merit që i ka pasat arën aty që i ndërtun të një. E, qka me po kalëzëm ti mu me frigo edhe me aparat? Bo qka dush. Në të me kjom, jom i lirë, qka dush. Ma theu. U po. Shaci. Dush me ma pru aparatin. Edhe për frigo a thaj që nuk ka problem. Frigorifer. Ish nuk ka problem, o thanë këtë... Këtë punë mu i me marë si të kry me si të kete. Krej, u bo. Kry. U bo. E sot për këtë ty. Ti mos je i punësum të ule. Ah, punë e madhe. Punë e madhe? Këtë dush ku s'dash? E po vjen. Ku po shkon? A po vjen? Po ku po shkon? Ti morim që ato sa. Që e jodhe? Vinit? Urna. Sa bujnë be 500 euro për 3 dit? Qysh po thut kremaf? U nisa me thun dhe shkop. Dita... Mirë dita, Orhan, mirë dita. Mirë dita, si e... Feka, ishte këtu? Jo, feka nuk ka fekuare. Jo, ma bë një ekspreso të lutëm. Ekspreso nuk e kem aparatin, aljave që do me kërinë s'ka fe turke me të. Prezë bë një presa të lutëm, tu ne me të kamponë. U bo, ministrë, ishtë më stanin për atë punë. O, zëtë jam ne. Nita, bëne një prinsë kafe të kërë. Mirë, ministrë, falim. Urime dhe që nga këshu edhe. Urime dhe juve, ministrë, sepse ju nevojitemi edhe juve në lirë. Falim deret. Po. Dhe më thonë fejka, nuk qenë ka këtu, a? Jo, ministrë, po pse pe qka po duhet, qka po duhet, ka shumë, qka po duhet. Jo, asgjë. Po ku është e? Po valloj, ministrë, kënej pare veç po më bënd të lasheve, pasha. Të lashe? Nështë është kam i shkak të në disa probleme, disa... Pse që ka ka ndohë, më s'ka këndoj pa bërë, ha? Po, si të them, ministrë, me këto farën po do në objekti një me mandajo edhe njerë, jo... Shë, interesant puna e këti djali. Edhe mu ka dohë disi dyshim këti djali, interesant puna e këti djali, da po më kupton të joran. Po të kuptoj, ministrë, si së të kuptoj unë juve, si që kuptoj. Pse dhe kuptoj në pashirë? Aj, pik probleme, si thët veka. Po, a që të gjesh nër kontrol? Po, a që më kanë zënë taksirati me të... Ju ka te këtë futët në grupin negociator, a... Dekatak, është i rritur tash, do t'ishet gjerat me syreale dhe t'lutën... O, minister, pa i ka andrat me ngjyra dhe me përkëthim. Si, pa dhe ishte një njeri i pacip, ishte një shpordhjak, ishte... Erdi mi kërkoj 300 euro. Tham nevojitëm për lokal. Po, me ndova, po jadhash, oran jadhash, për hirë t'avniut, besa dhe për hirë t'ëndin. Aja njeri po cip, akoma nuk mi ktheu, jo. Po, Orhan nuk do të bëjtë madhe, jo. Edhepse, ti e din që a roga kemi ne atje në ministri, roga të vogla jo, por ti, Orhan, ti e kushërime të, po.
Minister, këtë punë mas mirë e zjedhni me të nati, aty njërin parja, bashkon parja e ndanë. Jo, asë e patë ndërmend a përmend, po mas e përmend e ti fekën e ra mua beti fekës, o në asë e patë ndërmend, jo të lutë. O, gane amujte! O, brake, mujte përre! O, kurë, së mirë që ke dalë! Po bre shumë mirë që këta... Ua, ta djeli! Gane, urime, gane! Po bre! Shumë mirë! Shumë mirë, hapë në balaj, shumë mirë që... Mirë, gane, mirë, do mirë. Po dhe ti mirë, po plëshin urmik. A po, jo, e kom ljohë punë. Hajde, pse? Rruga e vogël, a? Jo, avni, rruga e vogël, rruga po dhe mirë e madhe. Ani? Po, unë atje punova, vitë sa kem pushimet e virës, e ma se një erdhë fika. Sdo isha mëre me punu me ta, pse me punu me ta? Unë e vish me juve të me punu. Tash, djene ki qelë. Ma mirë me punu të nasën e për unë mika ose beja, këtë ka di une. Po, gona, je dalë tash nëse beja? Ajtë, bre, ti qikë. Po shkëm e derin, ku zhinë vërë të këshirë birate, zemë. Orhan, do të definitivisht që kanë liruar. Definitivisht, minister më subothë minje, në kanë liru, ka zullan. Do të definitivisht tashë në bazë do të audhesh një kafenin pa fekën, a? Po, definitivisht tashë të utje do të audhesh një objektin pa fekën. Përbes, përbes, më duhet të përgëzoj për këtë punë, punë të menë që rëgjeni vërë, ju përgëzoj... Edhe unë juve ju pakëzoj, minister, s'kaqë. Minister, au ljove, që shjetë? Mutë, që e bre ka dole po mjeta me do të lashe, me do të punë. Që e kafja? Falënderit, kush? Jo, për kush? Baba, o këtë preta dhe. Minister, vish një dakit. Baba, vish shumë. Kur vjen baci? Fik, hajde kalzo Fik, qka pëndohë këto? Valoj, bas kur gjëheq, peqin i shku ju më bërë, kur gjëheq së ka ndohën? As një mjështeris pëhin, as s'ka pare, une këtë këto investime i këmbohën? Fik! Folja unë me Orhani. Çka folje me Orhani? Folja unë me Orhani. Po lebe pash zotin, ti folje me Orhani si investime të mëdha ke bëu këtu. Sa fare ne ke? Po çfarë çipi pore, çfarë ti pres po me? A din ti çi edhe aparatin, edhe frigoriferin e ka shtu kë? Çfarë pore pres? Ju bëj ka shit frigoriferin. Ato i kanë marr hojnat. Hojnat. Çorçe. Orhan, çfarë të shin por? Mshele. Dhe tuta, sa kemi dorë pi burgut, mas në dalit e nërshet tjera bre fejt. Ja, dhe bat, edhe unë përthëm para halkur me në patë u përlejnë a familje që shkëtë. E bat, qëre, pasha zotëm, unë i kalzove dhe ti për të thome dhe ty, unë e këtu nuk muj me dalë pa i nëzjerë bile investimet e mija. Mirë fejt, sa ke investu të këtu? Allo, i bërbas ty benedivesh, kur të bëhet balë vetë shkoj. Aja, fejt, ashtu nuk kërë, ashtu zbanë. Unë e pe i këtuit, po të thëmë edhe njerë nuk livriti pa i nëzjerë paret e mija. E, kur ti nëzjerë i paret e mija, tani ju vetë mirë një vesh me tjemë të regjës. Motrës! Motrës regjës! Qa është një një thonë? Minister, ka të dhëmë që është për shko puna? Puna, lipset ko për këtë pun t'i fekë. Që lipset ko? Po, minister, s'pia e dëmë të shumë këty avnija dhe Orhani. Unë e mo gacë më me najtë, këto e me më në shkëj dalavere. Të lutëm, unë nuk mirë me dalavere. Dhe ato e më punë duja personale dhe ti duhet mirësh me to. Të lutëm. Po, minister, po ajte ti qështë konë marveshje, o, minister. Dhe ti fek, që talë, mundësht të të presësh sa të mund. Jo, ikë me djali, ikë përdo se mërzinte. O, minister! Arrivederci! O, minister, pardon, që dhe ti kemi përdo, pardon. Pardon. Oj, Sarant! Ajde, bre, qik një mam pak, oza përshë sa puna është. Këta të zjagone si të punu jam të ju numru konzervat. Qëpër konzervat, bre, qka po duhon këto? Hoj, të zjagone i ku marrë për lokal se kur gjë nuk ka pas në kuzhin.
konserva në kuzhinë, ha? A dindi që unë përdori veç ushqim të freskët? Qëre? Ushqim të freskët? Ani përdër ti ushqim të freskët i marru në i hapër veti, që? Meri edhe heq mu, piktuji, hajtë. Hej, të zjagone, ha mu i brone milion që të në kuzhinë dhe sa të kryot orari të animar? Jo, bre qik, nuk bën, a përshë që është halakom këtu, qëre? Të zjagone, e kam një ide. A e bun që shabun, a i dojna për gjys, 50-50, e i marrim. Shpi? Po de, e të zjagone po më këqyr me logik, po nëse nuk kanë me njerë e këtu vyshkën, gjëna pëse me shku poshtë. Në mu më bash mikona këto? A po, a ushqim të freskë, t'kik mi morë. Ode! Më vërën dhe, a? Bac, ta shko një mërë në vesh, ju vetë me ta. Pse, që ta jonë, ha? Që ta vetë. Qush be baba si njeti këta? I kom po një herë, po. Pasha zoti këta jonë, këta dy jonë. Ej, ku po shkon? Po shkoj dhe i vetësi. Që të rrej? Qërnani, ju bosh mirë. Qiko, se rrej pronari në lokalit, shpejt, atë shpejt. Po. Qabni, ha? Qabni, po? Qa ta ti bëqet e qa të pëthirin, të alësek shumë të këshen. Mu pëthirin? Po, u tranu, jo. A se komendën me shkubile. Valla be ki të madhe, të frynë, të frynë. Ja, po, një, hajtë shkoj ti. Po shkoj pra. Hajtë sa ty, oran. Rëni bre poshtë zutën, rëni se po shkoj në po mirë në vesh me të zorra zhjini. Oran, së pa telefon. Që e në një herë, se që po duhet? Du me thirë bekimin. Bekimin? Po. Se bekim, po hajna bon në shetë. Shumë, mire, mire. Nuse, hami dy tonga. O fik, pëse dhe ti vesh tanga? Pili bënd mi pi? Tango! Që fik, në rej për fmion, po fër të mira, në shtaj zë përkëtim të taj. Qëre, ta është bënu vishë të sërtë, më rëllë në shumë, edhe këshur një shtrandë. O nej, këta në. Allah, i bre bac, puna bëllë keq është. Po, ha? Keq mirë së është. Shkon mirë, ju me shku pe shpije, së tash me mujtë me dollë ka kuzhina, adika. Ba, pushka, top ju bëllë! Asë, na, nga, një në pushka. Pushka, tash, top ju bëllë! Po, ma, ane, haj shko? Haj, pa, nuk menova bashkë qaqë, top. Ma, mënu, ma, mi zbunë, pa, se... Qo, ma, ne kjo punë, s'po tutën, heqë. Qërë e që tash kishe po foli në ndishka kurciona, ku shkejt dhe që atje që pëjt avoli në shtoj. Në nërvesh, hajde. Bova më nova po që. Që? Mos kujta që jetu e bëjt që tash këmë të adhor zhokër. Vesh mos kujta, mos të mshatash, mos të mshatash. A deru një mam të shkallë këtë që ato sërës të kumpru. Ma vonë, ma vonë, a e më leta është atë mua betë, ma leta është ma vonë. Qëshme ma vonë, po hajde se unë zbi pështë dhe ditë aparata dhe frigorifera. Ma, një mojë që atë në shatë si të pak diqka leqti mrena? Po shopej punë, më stëllam në mazikë mojë që po që afem, po shopej punë atë halajit. Saranda! A, Saranda, qëka me shku me bajt me mitë pak mi, po që shio? Nëra me fëmi me qëti me bajt nej se le haronita, hajtë më spritë ndi mojë shatë. Qëka me bajt? Një të këna me bajt kamionin, fa frigoriferin! A, 300 kila unë mi bajt. E, ndaj që me dit nuk jenë 300 kila, po jenë 300 litra. Bravo, Sarond, bravo! A t'ja ushti flokën, të lomë! Jo, ma qërë flokë, a e tranu, modë policia! Po, vac. Zëti fek, pare! Kështë me bete pare, që fanë materialisti. Vac, kështë shkonë në mirë, ju me i ketë për këtu ujtë. Se ata kur pjushojnë ju e po e gërsuën edhe ma shumë. Pikim! Pikim, herve, zemra ja! O, Pikim, ka marrë mali! Pikim, që qatë këmë pru pjullëqinit? I qesim fotografit tona bashk! E ma që atit se vesh këmë pun pak me avnin e stash po këthejna. Me avnin? Me avnin? Në Pikim zuar që erë dhe pa të punen me avnin e marani, pështë për mështë po kiko! Arne. Ha?
Qa kite? Kudo? A tu gjiru na i s'pata? Jo! U pikjem, u pikjem, ka vlejt me lovë! A, jo, ta një! Po, ki vlejt! A ne? A ne? A, qa pas ka kriz? Gjërgje, bekim, a je mirë? Mirë, mirë. Bekim, a je mirë, qa bërë? Qa të duhet bërtu ajo mirë ajo, trusë atë. Po, bekim. Folë, Arni. Folë se nisim punit. Bekim, mori tira për punë e federatës, ti din? Po? A i regja, i ka që dim të motrës, veç për fesat. E, më të dimë në se së gja puna ti në zora gjishë e rritë alaj. Cili regjë? A i regja, referi i vushtrisat, kujtohet aj? Me një nën kom që ka po... Aj, i ka që dirë të motrës për një shërika që ta dish, qëre? Veç pak, Arni, më së mund. Alo, regj, Bekimi, po po, qëshje, ajo mje, hej, veç deshta me ditë. Puna avnis, mos i keshu një dy djetëri këtu. Të avni janë lokal. Aha. Për punë federatët, për dynë. Një dy djemë si gjoja, po thonë që janë djemë të motrës tonë. Mhm. Mirë. Hajde, hajde tu. Avni. Trus një shtu ne. Hadi bekim. Onu zofek. Abon ves pak. Şu... Diyem. Şu şuş puna. Kurçer şeş valla. Po thu ha? Jo. Ani diyem, a ka mund si çkojm dhe në kuzhinë që ty mos të bojmë fort mal, a dim... S'ka nevoj bekim mirë në veshën me ta? Që shdoni me? Diyem apo, shkojm dhe në kuzhinë. Po mëre? Hadi, hadi mas prita. Hadi shko. Hadi. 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 Ej, ti. Saran. Mërë që të cëtë rujë, mos në drilë. Po, po, bekim, që përpish? Qëka e në albë t'i këtu? Bekim, bravo. Ku me feka? Bekim, veç sa iki, tash ma erët ka iki. Nuk shkon larga, jo. Bekim, faleminderës, Bekim. Më pështove. Saran zemra po dalin. Ha? Saran da s'ka bashkë koka me punu e, Bekim.